Până iese profundul pe mine. Mira, ha kommit redan här av kommissionen. Så att när en dit... Har en dejt med att återan en ditas. Och morsa. Fyllem med dörrsmittaret med särdet. Fyllem mest. Na tragoni për arsyen, pse ju keni drejtu me shkrejës zyrtare komisionit, cilat janë shqecime tuaja që i keni përmendu ty, dhe qka është kërkesa juaj konkrete për shqyrtim nga ky komision. Ne i kemi analizu, po për nevojat të kësaj seance duhet të në thoni edhe një mënyrë të qartë se qfar pretendime keni në raport në rastin e privatizimit të ndërmarjes për kace. Arsyeja kryesore që kemi kërku, në fakt ju kemi dërgu, dhe kemi kërku edhe ta kemi ju, zoti kryetar, ka qenë që bëjmë me dije për një privatizim skajshëm antiligjor të ish fabrikës e gypeve të Ferizajt, nga ona e AKM-s në atë kohë. AKM-ja, respektivisht pjestarë të asoj udhëhes të AKM-s, kanë bërë presion të jarëzakonshëm në punëtorët e fabrikës gypave, në menajmentin e fabrikës gypave dhe në sindikatin e fabrikës gypave, me që rast kanë arritën që në lejthitje të fusin, jo me detrim, për në lejthitje kanë nënshkru një dokument, që dhe nuk nuk e këmë dërgu tashë u atregoj, e kanë nëshkru gjojës për të pajtohën e ta për të privatizuar fabrikën e gypave. Që është më interesant që në këtë grupacion përfshihen edhe menajmenti, të më thonë sindikata e punëtorve edhe arrinë që të morin përqim për me fillu procedurat e privatizimit. Edhe pse ju e keni këtu, AKM-ja ka ndiku që nga fillimi me hynë edhe me ndryshu një akgjykim gjykatës komunale, dhe më në res, judikata e përfundume, ka tentu në gjitha formë dhe në gjitha të mënyrat që të ndryshoj akgjykimin e gjykatës komunale të Ferizaj. Gjithashtu, këtu i kem edhe ato fletë obligacionet apo letat me vlerë, si cili punëtor që i ka taku, i kam edhe këtu që të atyroj. Në blungën e asoj trysnije, janështë edhe Dimitrina Karajtojva dhe kjo janë William van der Brok, ka zyra ligjore e AKM-s në Gjilan, po ma vonë kjo bëndë edhe gjukacë në dhumën e posashme dhe tjere. Kështu që përgjithsi privatizimi i kësoj fabrike ka ndodhë jashtëligjshëm dhe janë dëmtu interesat e punëtorve. Privatizim nuk ka posë zëtri dëpëllit, zonjë e deputete, në Kosovë nuk ka posë. Absolutisht, ajë nuk ka qimë privatizim. Folje, ndërmore. U formu edhe një grupë, pe punëtorve që duhur që boroj, një 12-sh, punëtorën familjës Gypa, du më honë, në mesin aty në dhe betone, e kumë dështumë, me formën ndryshme, kam fjallin pasore, me disa greva të të branshme,
shka që patëm pasuaja, burgime, reje, matretime, gjithë shka. Ato eshin kalume, ne lëpshin drejt atyre, për 912 përdojrë ku mbyll dera për ta. Ose kishe një rand që do të bënëshuj t'i shka për të mirën e tyre. Ka posë monopolime, thera dhe aliu, me do përnëshkime, me do... Ate e dhonën njerëzit që kanë desht me bon këto, ata e di për përfitimit veta, sigurisht që aja ka ndodhë, ndodhë i që farë ndodhë. Jënë mundu me forma shumë ndryshme që në të pralojnë edhe 80% e shqitjes, doon atëhera këmëja, këpëja, që edhe ato është diskutuaja, që vishu pranane këto, se pebojnë anë të mirë për juve. Nuk e filluar nga gjykata themelore, dhe të gjitha gjykatat më radh, me kuvendin, gjithashtu, shfrytëzojnë të gjitha dhe mjetë demokratike me presionin pozitiv, që tu paguat kjo e drejtë ligjore punëtorëve, që kanë kontribuar në këtë fabrikë. Fakti që ka pas një akt gjykim të gjykatës komunale asë të kohë, ose ashtu të partën e kam kuptu, por me gjitha të AKM-ja ka vazhdu, ka procedu tuti duke i njëru akt gjykimin me privatizim. Si u bë që erdi deri të kshitja, dhe më thonë, cilat forca ndikun, që ka ndërhyri, kush ndërhyri, për me orë deri të një vendim, për me hudhë në shqitje. Në 11 janar 2002, e keni në informatën kronologjike që jo kanë bënë atë, gjykata komunale ka shqirtu kërkesën e 912 punëtorëve, fabrikës Gypave, dhe ka vendosur në favor tonë, dhe thonë, e ka anullu vendimin e menaxhmentit të dhonë shumë të viteve të 90-a, 89-90, dhe i ka këthy qitë punëtorët në punët dhe detyrat të punës që kanë pasë, apo për afërsisht që i kanë pasë, mëse sikur se unë, që kam punu në qendrën elektronike llogaritare, atë janë gjerë në djetë kompjuterat e këjtë, edhe unë s'kam posë ku më këthy. Dhe janë këthy punëtorët në punë dhe në detyrat punës që i kanë posë para shkarkimit. Ky përshbo i përfuqishëm res judikata, ka fillu ekzekutimi i algjykimit që gotës komunale. Mirë po këtu, pastaj... Në datën 11 janar 2002. Me 11 janar 2002. Me 22 djetor 2005, gjykata komunale Ferizaj lejon përbarimin e algjykimit, gjykatës komunale. Këtu pastaj fillojnë ndërhyrjet e AKM-s, të këtë trisni edhe në punëtor, si që ju thash, edhe në gjykatë. Në qëfar forma kanë bëtë trisnia, mund në sjarani, ose më në dhonë ilustrime, ose kush kanë qenë personat që kanë bëtë trisni? Në AKM-s, për menajmenti AKM-s, në atë kohë, që këtje... Po, se më dash me qurë dhe mikrofonë, në më dhonë, qëfar forme edhe kush kanë qenë, nëse mund të kujtojnë me emra? Në nuk i di, une, ta AKM-s, a për këta që kanë diku në privatizimin, pashtë kanë qenë edhe inxinjerat, drejtorët edhe shoqata sindikale. Se ata i kanë bërë trysni në menaxhment, pas ta i kështu ka shku në njërën zingjirora.